Kjo është rruga që përshkon çdo mëngjes këpucari pa novaja. Për të, puna nis herët. Që prej vitit 1968, mbi gjysmë shekulli, ai jeton me këtë punë. Në sistemin e kaluar, kreu një vit kurs dhe mësoi këtë zanat. Deri në vitin 1990 ishte i punësuar në ndërmarrjen e riparim shërbimit. Profesionistë të vërtetë për momentin tani, se edhe kanë vdekur, të pajruar qofshin, po mund të jenë 2-3 veta. Në gjithë vlorë, të vjetër. Thotë se ky zanat ka punë gjithmonë, veç rregullimit të këpucëve riparon edhe sende të tjera. Kur nuk ka profesionisti apo riparimet, shërbimet me një fjalë, të jenë të në falimet e njësi. Për kundrazi, ka shërbime, ka riparime, ka klientel, dhe t'jesh dhe një qikë profesionalist. Mos t'jesh vetëm të këpuca, po të bësh një çantë, të bësh një valigje, të bësh një gjupë zinxhirash. Në më thënë, jap vetë ustaj, putej dhe në galanteri. Klientela vjetër në Vlorë nuk më ka ikur. Plus, vinë këta të rinjtë, që kanë këto atletet e rejat mirat, kam edhe biznesmen që vinë riparojnë, të rallë po vinë, gjera që mund t'jenë të shtrënda delikate për diçka të vogël, vinë këtu edhe i ndihmoj. Këpucari tregon se ka dëshirë që profesionin e tij t'ia trashëgojë të rinjve. Kam dëshirë që ti marr, më të pa asnjë lloj shpërblimi të më japin mua, vetëm të mësoj zanatin, t'u lë dhe dyqanin në dispozicion të tyre, nuk e kanë të vështirë të vinë. Sado që u them ku bëjnë një takim prindërve të tyre, ora më bini një djalë të mësoj. Se mësoj unë, me dorën time, me dijen time, me aftësitë e mia, edhe nuk e pa mundur të vinë. E pa mundur, edhe më vinë keq shumë. Një nga pasionet e ti është edhe gjimnastika. Unë që nga vitin 1967, jura si filestar në mundje, duke pas e kam qenë gjimnastikant, nga gjimnastika kalova në mundje, edhe aty më panë që po esja mirë, vazhdova, esa mirë, po thuaj se 25 vjetë. Bërë mundësi? Mundësi, të flamurtari edhe nuk u largova asë njerë, duke bërë dhe zanatin, duke mbaruar dhe shkollën e mesme. Dyqani Panos ndodhet në lagjen 24 maj prej vitit 1990.